Përshëndetje miqtë të të gazetës online Fol Drejt. Mirë se po takojmë edhe sot në emisionin ton të radhës Ora Psikologjike me mua Jona dhe me uh, Yllin, tashmë të njohur për ju psikologun dhe psikoterapeutën e një orë kosovar. Uh, Ylli, faleminderit që vazhdon ja, të jesh pjesë e jonja dhe të na freskosh me gjithë ato informacionet të të mira që besoj që janë shumë të nevojshme që ti di se cili prej nesh. Përshëndetje Jona, uh, vjen mirë që ju takoj përsëri këtë vazh të misioneve ku po mundohemi me dhënat kontributin ton që sa do pak uh, ata të cilët na shikojnë dhe na ndëgjojnë do thotë që të mund të përfitojnë do thotë prej këtyre bisedave që na i bëjmë bashkërisht. dyshem, vetëm se kemi edhe reagime të mira që janë të pas dobi dhe më thonë gjithë shikus të së të mos ata cilët përbalen me situatat të ndryshme, po vjen është të denkë me disa prejgjanave që na po i diskutojmë këto. Shtu që po, që... Kësoj, thoj, që po, gjithë kjo është dhe qëlimi i kësaj dhe të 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 njërë që ata të vedisonë sa ma shumë, ose ta keni, si me thonë, një asi loj drite e cila i hapë dimenzionet e tyre për sfidat dhe problemet ose vështirësit që ata hasin zakonisht një jetën e përdishme, që sa do pak ju japë një kohje njërë që ata ta përmërsojnë jetën e tyre ose stilin e jetës tyre. Po, pa tjetër, në besoj që edhe Disa uh, për tyre tashma vetëm se dhe ju kanë, dhe thani, ju ndjekun edhe në rrjetet e ju e dhe kontaktojnë, komunikojnë me ju. Uh, na përsa dy dhe kemë vendos me, me trajtu temën e vetë besimit dhe vetë lërsimit, besoj që paka shumë edhe ndërlidhen. Si koncept, fillimesht, kështë ato është diqka uh, na e përmbledh shkështu edhe ma ndej vazhdoj me, me disa në të tjera. Po, uh, shpesher vetë dhe vetë uh, në opinionin e gjerë kuptohen si si të njejta me aqë sa kam hasë uh, në përdi Një për realisht që ajo që a duhet djetë është që vetë dhe vetë lërësimi dalojnë pak për njona tjetërës, mirë po që janë të lidhra kushtimisht me njona tjetërën. Për shamu, vetë është një ndjenjët cila në odhesh njëtën tonë të përdi cila në në ndihmon që na me ja rritë një metodet, që një metodë tona, për shamë, ose funksionimin njëtë që na e krymë për ditë dhe thot vetë besimin në ndihmën ose është një farloj shtyci i cili na qëndë që na uh, me ecë për ose me ja qëllimet tona. Mirë po, uh, ofër uh, shpesh her uh, lehet me njën uh, qështja e vetë që zakonisht të në për kur uh, flasim me njerëzit ose personat të cilët anë kohen ndo njëherë për shamu që ju ka ranë vetëbesimi ose nuk po kanë vetë besimi me kry një punë ose me bëtë diqka ose qoftë me, me qenë aktiv në aspektin social në raporte me njerëzit. Atëherë, uh, shpesher vrehet të, të këta persona më vetëvlerësimi. Pse e themi këta? Sepse a uh, Kur një person për shkakun vazhdimisht pret që vlerësimin më marr prej të tjerëve, ose vlerësimi ose vetë i ti varet shumë prej të tjerëve ose prej onës si jashtme, atë normalisht që të ky person vetë besimi ka më lekun shumë lekundshëm. Do thotë, nëse dikush i thot atij bravo, ti je më i e miri, ti e ke arritur, ti je i dishëm, ti je i, i, i aftë këto, uh, personi ka më i urrit vetë besimi. Mirpo ai vetë besim do thotë është momental, nuk është diçka që uh, vazhdon tutje. Ë, uh, ndërsa vetë ka të bëjë diçka me veten, pra kur ne vlerësojmë vetveten tonë, kur na për shembull e vlerësojmë punën që kryjm ose ose mendimet tona ose përshtypjet tona ose ato çka besojmë ose ato çka na bën një jetën e përditshme, na e vlerësojmë në farë para se me arrit me marr aprovimin e të tjerëve, pra e aprovojmë vet. Pra e shohim si si një veti ose e çmojmë si një veti tonën ose si një aftësi tonën. Kjo një kosisht në ndihmanë dhe me rritë vetë besimin. Shpesher këtu din më shku dhe në shumë polarizuse, për shamull të këtë personat të cilët shpesher kalojnë një asi vetë besimi asë lartë, i cili nuk përkën me realitetin, ose, ose si thojmë njëtën e përdiqme, personi i tjilë nuk prejkë me kam në tokë. Ok. Pra edhe kë din me kalu me një, me një uh, pol i cili nështë ta nuk, uh, nuk është që atë shumë i shërben në, në sferën e jetës ose në zhvillimet e ti uh, jetësore. Por, uh, këta zakonisht këta persona, për shemull, uh, një kësisht e kanë të nevojshme këtë vetë dhe unë shpesh herë e thamë që uh, dikush i cili ka nevoj për vetë shpesh herë i ndezë gjitha ta generatorat e mundshëm që i ka për të arritë qatë uh, pikë të vetë Mirë po nëse personi i tilë ndeshet dikon me, me diqka të cilën ajë nuk mund të te ose nuk mund të arrimi që lem të ti, atërë ndodhë që uh, këj person edhe me u thyë, ose me me jerave të edhe shumë më poshtë aq sa ka qenë uh, Te Uh, këta persona për shkak zakonisht uh, cilësojnë si si persona të cilët uh, nuk kanë stabilitet emocional. Pra që varen shumë prej prej uh, kësaj dinamike shumë uh, polarizuese që një kusht do thotë është vetë i lartë, pastaj do thotë bie në nivelin më të ulët. Dhe kur po flasim ndonjë për një vetbesim, uh, kualitativ me muj me qujtë kështu ose të shëndet shumë, atëherë do mos do shmërish vëjitet me qenë edhe vetë vlerësimi, po gjithë mund që përputhet me realitetin edhe me rëthonat që na, që na përjetojmë. Uh, Yle, uh, te vlerësimi i vetës ose mbi vlerësimi ose dhe vetë a janë, do më thëna, është kjo një, një qels që njerit të bot i sukses shumë të arrinë në mojët, sepse prej shumë lidereve të fushave të ndryshme që kanë arrit, kur, kur pyten se cili është qëllës i suksesit, zakonisht dinë me thonë, në vetë me besun vete, mm -hmm. në onën psikologjike, qëka është thelbi i, i kësoj. A jo, është të më thonë, do mësë dëshmërish dhe dë njëri i sukses që më që majat, vetëm në bastëve të besimit që a i ka. Sigurisht se vetbesimi dhe vetvlerësimi janë elemente ose janë faktorë shumë të rëndësishëm për me arritmajt e suksesit. Ka sa natyrisht do të më kanë edhe puna për kushtim, pa, mirë pa tjetër, po... e mirë po. Patjetër, do të thotë gjithmonë e koordinuar edhe edhe me me punën. Mirë po, nëse sado që një person punon dhe angazhohet, nëse vetbesimi dhe vetvlerësimi është i ulët, atëherë këto nuk e ndihmojnë me arrit sukses. Pse? Sepse kjo e çon në një kohë tjetër ë që në anglisht quhet imposter syndrome për shembull është ku personi pavarësisht arritjeve të tij që që i ka, uh, edhe pse të tjerët e duart trokasin ose i thonë bravo ti je shumë i mirë, ti ke ecur se kështu e vlerësoj. Kimia thon domethën. Ai prapë ka një, një vetmohem për veten, mm -hmm. thotë unë nuk e meritoj këtë që e kombo, se unë nuk jam kaq i aft siç po mendojnë këta. Pra kjo nuk e lën më i prek ato majat e suksesit, sepse suksesi shpeshherë nuk është diçka që vetëm duket, është edhe diçka që përjetohet. Dhe të këta persona, për shambull, zakonisht, edhe pse arrinë me punë të tyre, prape ka një fardoze shumë të lartë të uh, mos vlerësimit të vetë vetës. Pra, këtu delën pa kjo komponentja e vetë vlerësimi, pra me vlerësu vetëm. nëse unë e kam bon një punë të saktume, atëherë une po e vlerësoj se kjo është diçka e mirë dhe më punë bon një kësish me undi mirë. Se ku e ka në gjenezën këto, normalisht që në gjithmonë në uh, uh, sidomos psikologët të cilët merën me psikodinamik, gjithmonë uh, tendencat i kanë me u kthyr në fëmirin e hershme ose me pa po fëmiria se si ka qenë. Normalisht që një fëmi në periudhat e hershme është një krijesë e cila është e varur në shumë prej prindërve. Dhe prindërit normal baba dhe nona janë ata të cilët do thot i mbjellin, si më thon ato ato virtytet ose ato uh, të cilat do t'i shërbejnë këtij fëmijë kur ai të rritet dhe mënyra se si do të veprojë, se si do të qasë, se si do të reagojë, se si do të i përjetojë gjarnat, atër do të varën shumë edhe për i qasës që ka pasu se raportit që ka pasu heret uh, me, me prindrit e ti. Për shemull, uh, fëmija vetbesimin dhe vetblersimin normalisht fillimisht e merë prej prindrëve. Kur prindrit për shemull janë të afert me fëmijen, kur prindrit për shemull janë për krasë, më bështetës, dhurojnë më bështetje, dhurojnë dashuri, uh, dhe thot janë janë të afërt me fëmijën, janë bashkëpunues me fëmijën, janë komunikues me ta. Atë normalisht që kjo ka me nxit një falloj vetëlirësimi ose për shkak se fëmia bën gjëra të thjeshta që ndoshta për një të rritur nuk janë asgjë, mirë po për fëmijën kanë rëndësi. Në në Gjithmonë një fëmijë i vogël ka me shikuar ose syt ka me mbajt ka prindërit se çka po i thonë ata, nëse po i thonë është e mirë ose e keqë, nëse nëse prindërit ja aprovojnë, ja duart trokasin ata, atë fëmia ka me një falloj motive që ai ka bërë diçka të mirë. Dhe kështu në këtë formë do thotë të fillon me me urrit ky lloj vetvlerësimi dhe ky lloj um, vetbesimi. Në të kundër të në kësaj, për shamu, kur prinderit kanë qasje shumë të ose është prezente në glizhenca emocionale, kur për shamu nuk e përfilin në fëmijen, ose nuk, nuk kujdesin për nevojat e ti psiko kur ata nuk janë të afert fizikisht, pra nuk ka bashkëveprim edhe fizik, në mes prindërve kur nuk ka komunikim, kur ka çortim të vazhdueshëm për shembull, kur ka dhunë ndaj fëmijës apo zime të tjera, do thotë të gjitha këto ë uh, kalojnë në të kundërtën, do thotë të, të prodhojnë si më thonë një lloj varshmërie emocionale ndoshta edhe me prindrit, po edhe në të ardhmen me të tjerët, po ashtu për shembull mund ti ti shkaktojnë edhe këto uh, sikur atë uh, sindromën që e përmena më herët, do thotë ku personi nuk ka vetëbesim, nuk ka vetë vlerësim pavarësisht arritjes që i ka, po njëkohësisht ka më pas edhe këtë luhatje polarizuese mes e vetëbesimit edhe asaj fyrjes fyrja së madhe që mund të më psu për shkakun në rastet kur nuk i arrin qëllimet e tij ose mbas pritshmërive që që i ka. Diçka tjetër që është më rëndësi për shembull se si ne mundem për shembull me me nxit kët uh, vet tek fëmijët, ajo fillon qysh në momentet kur fëmia fillon me ec ose fillon për shembull me gjunj, me dur edhe me gjunj kur fillon me me uzvarrit në për tok, dhe ai fillon gradualisht me ndih forcat e veta fizike dhe gradualisht fillon me hec në këmbë dhe kështu duke u mbajt dikun ai ashtu fillon me me kriju një farë vetë besimi edhe një farë lojë st stabiliteti që ajo i shërben shumë më vonë. Uh, në rrasë tona, të tonat përdiq me zakonisht e hasim të kundrë të në kësaj, pra një farë njëre të nëtoa, si kur fëmijet me i zhvillu dhunëshëm ose me zarë, dhe të të qaj du të mi arrit ato ore, normalisht se se cili fëmije ka ore në biologjiket vetën të zhvillimit, pra dikush e ka maheret, dikush pak i vonohet, mirë po se cili arrin në të, të pikën e vetë që është, është e ti. Dhe në këtë rast, nëse na potentoj me, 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 me bani fmi me ecë ma shpejt, ose për shamu si janë ato në teknej, kemi thonë rreth, nuk e di tjere oh. si i thonë, do të që me, me ndihmu ati që me ecë ma shpejt, ato nuk, nuk është që i ndihmojnë in shumë fëmijës. Nuk fëmi, e mësën të ecën. Po, sepse ajë fëmijën që fillimti, po e mësën që ajë du të më mbështet dikonë. Jo në vetën. Me kriju varsin diçka. Me pra, të rrethi, të këprindi që me mbajt ose diçka, pra, ti nuk po e lenë qaj me, me i kriju që ato uh, forcat veta qaj me pas mundësi me vazhdu tutje. Dhe ku ne qysh në këto faza, ja cenojmë këto gjana atëherë, që pritet ma vonë, do thotë kur fillon edhe e pak me, me u pak ma shumë, fillon me ditë, pak ma shumë, edhe fillon ajo qasjat, pastaj. Uh, e prinderve mes uh, gabimit dhe ndëshkimit, sepse uh, nështë ta kemi përmenë edhe hera të tjera që uh, fëmijet normalisht gjatë zhvillimit tyre ata e së provojnë vetën mjë disin ku jetojnë. Ata dojnë me njohët botën duke i prejkë gjana, duke i thy gjana, duke i rotullu gjana, do të thotë për ata nuk ka rëndësi ose nuk kanë vlera gjërat që nga dhe thojnë nuk kanë vlera ashtu si që kanë për të rriturit dhe ata nuk e dinë çmimin e tyre, po ai e thën një gotë ose thën diçka do thotë dhe me pa po ato se cili është funksioni i saj. Dhe nëse prindi për shembull e ndeshkon fëmijën edhe ka çështje të ndeshkuese në këtë rast, atëherë kjo në formë jure ja cënon atë zhvillimin e tij dhe e bën shumë të ndrojtur në këtë në këtë rast, do thotë ku fëmia pas gjithë kësaj trajtese ajë gjithmonë uh, ka më shku vetëm duke humbat vetë besimin ose atë vetë vlerësimin për vetëm. Pse? Sepse e tha më herët që vlerësi, vetë vlerësimi vare shumë prej vlerësimit të prinderve fillimisht si fëmi. <coughs> ne ato e zhvillojmë prej prinderve. Dhe nëse prinderit ne kanë ndonë një dimenzion pozitiv për vetën tonë, ne kemi me fillu me dash vetën. Nëse prinderit kanë pas qasje negative nda i nesh si fëmi, atër ne kemi me fillu me kryu për shtypje të këshia për vetën ndoshta e kemi hasni thoni thotë që uh, kur uh, uh prindi e ndeshkon të fëmijën, thët fëmija nuk uh, ndalën se dashur i prindin, thët por a i fillon me urejt vëtë vetën. Pra fëmija fillon me urejt vëtë vetën, sepse thët une nuk jam i mjaftushën për prindin, pra une ja nuk jam në regull për prindin, dhe kur, dhe kur prindi jam është i knoqën me mua, atëherë dhe une e ndi një falë e dhe imagino kur një fëmijë rritët në kësi, në kësi lojë frymës, se qëka dhe të jepë ja rezultatë më vonë të kjo. Dhe kështu që do thëtë, prej këtyne situata, ose prej këti procesi zhvillimor, prej kësoj dinamike që ndodhë me sprindit e fëmijës, shpesherë rezultant në të armen, do thëtë, sidomos në periudhe e adoleshencës që është një periudhe shumë endishme dhe kritike, ka të ndenca me u shfaqë shumë, këto u manifestu këto gjona. Pastaj edhe, do thëtë, në e, periudhat kur ai rritet ose bëhet edhe edhe më më i pjekur Uh, të kurimi të raport të prejnë fmi, zakonisht <coughs> polemikat më të mdoja zhvillohen gjatë pjesës ku një fmi e tash më vje në moshën e përcaktimit të profesionit ose të ardhën së ti se ajme që ka do më umorë. Zakonisht e uh, dim që si kur gjitha vendet e botës edhe në vendin tonë, së të mos në zonat më rurale, uh, hasin edhe në imponimet të shumë të prejndërve, se qëka dojnë fëmija i ti me ka nëse me u bodë në të ardhmen. Këto imponime sa, so, si pas anës psikologjike dhe aty nëse ju me qëka uh, keni has, sa so, ndikojnë të një fëmijë, të një individ që të ketë sukses dhe a vetë besimi, ose a jivet besime i humbun, sa so, jari në më u këthy në qëtë profesionin që, ose në ato imponimet e ti që, që ju kanë bo prej anës së prenderve. Uh, Filemist imponimet nuk janë të mira. Çfarë do natyrës qofshin ato? Te jo çdo herë ka talentin <coughs> që e prind di don më e pas fëmia. Po. Edhe do thot në këtë rast për shembull, a uh, kulturën tonë zakonisht në uh, ritme shpesh herë uh, me Ne na tjy... do të krijë doktorra me ubo. Po. A dhe e pari zdo prindi për të minë është po doktor? Në periudat në ndryshme nevoja ma e ma u okon kjo është ndetit dhe... E <clears throat> dhe e kam pak si ondër të vetë që nuk e kanë realizu dhe kanë qëftë të fëmija, zakonisht që ato me imponu. Kjo është tendenca dhe thot, me, me, jetu, me jetu një jetë të pa jetuar në përmes fëmijës. Fiks. Mirë po një kosishë kjo është cenimi integritetit të fëmijës. Ja. Êshtë dhe thëtë si ti nuk po e lenë me qenë fëmija ajë vetja e tij, po më ka një kopje e jotja e pa realizuar ë uh, ndoshta më herët. Gjë që nuk duhet të ndodhte kështu në këtë në këtë mënyrë. ë uh, kjo imponimi i një drejtimi ose një profesioni ose një diçkaje, ë uh, normalisht që kjo nuk është e shëndetshme tek tek ta fëmijë. ë uh, Sepse me vështirësitë me të cilat do të përballen ata më vonë do të përballet fëmia, jo prindi ose i riu ose studenti, jo jo prindi, do thot me me profesor, me notat, me arritjet, me dështimet e tjera. Ndoshta edhe për që nuk e do nuk i ka dhe gatishmërinë morale, shpirtërore me u përball me gjithmon, ato sfida. Ndër psikolog ato këshillat që zakonisht japën kështu atin ë uh, është që profesionin ose punën që, që e bani duhet fillimisht ta doni dush me dash qatë punë. Pse? Nëse ti e dënë atë profesion, nëse ti e dënë atë punë që e bënë, atëherë ajo gjysma e lodhjes ka me, e, nuk ka me qenë prezente, do nuk prapë kime qeni motivu me e bo disa herë pavarësish lodhjev që t'jenë. Punën të cilin nuk e dënë, profesionin të cilin nuk e dënë, halo pa fillu me punu në atë drejtim, ti kime qeni lodhër. Së, së, dhe së, dhe se Sështë lodhje e kanë që nuk, nuk ki motiv, nuk ki ndjenja, nuk ki dashni për, për atë profesionin. Për atë për shembull, duhet duhet t'i shohim edhe këto dimensione shpesh herë uh, për punë ose profesione që zakonisht i përzgjedhim ose punë që që i bëjmë. Uh, normalisht që këta persona të cilët uh, janë të imponuar shpesh të ti zgjedhin drejtimet ose punët e tilla për shkak të familjes apo rrethanave të caktuara, ë uh, normalisht shumë prej tyre gjatë rrugtimit kanë me has në dështime, në ngecje, përballje me sfida lloj-llojshme të cilat kanë me qenë shumë të vështira që shpeshherë uh, mund t'i çojnë edhe ja deri në gjendje depresioni këta persona. Mirë po ka raste kur për shembull persona të tillë për e kanë kryer mjekësin, ma që me që vëthë për me përmende, e kanë kry mjekësin dhe kanë thonë këto e kanë kry për babën e për nënën dhe masa ne ka vazhdu dhe thotë në profesionin në, ose në drejtimin që aje ka dorsh mas shumë pjekë. Pra Mirë po tash, kur ndalim edhe analizojmë këtë pikë, qëfar cilë është rezultati i gjithë këti mundi që është ka i katë, të thotë, kur ti nuk punon ose nuk vepran në atë drejtim të cilin e ke, e ke kryu veç pëse ka dashtë baba ose pëse ka dashtë nana, ideja pëse ti shkollosh, ideja pëse ti uh, ngritësh në një profesion të saktum është që ti me si rezultate në atë drejtim dhe jo me stagnu. Prandaj, uh, ne shpesherë si kur e qojmë kohën katë, dhe thotë, duke shpenzu energji, fokus edhe mund në di tjetër për, për cilën ne në shta nuk kemi me vazhdu me, me tutje. E, më ndaj që në këtë ras për shamull kjo, kjo dhe ishte shumë e mirë se ardhur për prindre që të mos imponojnë zakonisht e këmijet e tyre që tjenë komunikus me ta edhe t'ua respektojnë dëshirat e tyre të përzjedhes për shamull të profesionet ose, ose drejtime që ta, që ta i kanë dëshirë. Pse sepse shumë ma letë do të përbalën edhe me sfidat që do t'i kjenë gjatë ruptimit dhe nëse fusha të cilën ata e përzgjedhin nuk është nuk është ajo e preferuar e tyre, është e imponuar, pasaj edhe sfidat që do tjenë aty do tjenë shumë atë mundim, shumë, shumë ma, ma, problematike, pasaj do të vinë pa këtë edhe këtë që është edhe vetë ku personit do të të bjenë me një moment ku thotë edhe unë jam i pa vlerë edhe unë nuk mundën, përshka nuk po mu i me i te kalu këtu sfida. Me realisht ajo të cilën na nuk po e nëzirim pa në këtë situatë është fakti se personi nuk e dhanë atë drejtim, pa nuk është drejtimi ti i preferum, ose nuk është puna e ti e preferum, por është një imponim, ose një, një tendens për ta, uh, për ta jetësu një dëshirë të prindit në këtë rast. Kur jemi të imponimet të tila, ne dim shumë raste që edhe në qështën e martesës, për shumë që është pak sa më ndishme, uh, hasën gjonat, po të njita, Uh, se pas aty në që juve ju ka ra me, me u përbol, a ka nuk <të> poha me nësej që ka rastet e tila, që shëndrëm puna të pjesa e qifteve? Në, ja, shiko, të qiftet përshamull gjithmonë kur mungon përshamull fillimisht vetë lërsimi dhe vetë besimi këto, din me me shkaktu edhe edhe shumë problematika tjera për shembull, sepse zakonisht këto çifte uh, ose këta persona kanë më pas sh, pritshmëri shumë të mëdha për njëri tjetrin, po jo edhe për për vetes. Dhe mos njohja e vetes shpesh din me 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 shkaktu edhe edhe problematika. Dhe në këtë rast për shembull, uh, ku ne për shembull nuk nuk e vlerësojmë veten fillimisht, na nuk mund të arrijmë ta vlerësojmë as partnerin uh, që kemi përballë dhe në rast se ne presim do thot vlerësim, do thot ne nuk e vlerësojmë vetë veten, nuk e vlerësojmë as partnerin, po presim vlerësim prej partnerit, atëherë këtu fillojnë me u komplikou uh, Gjonat. Dhe normalisht që mas disa tentativa atëherë uh, fillojnë me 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 krijuar si përshtypje se na nuk jemi të vlefshëm ose na nuk mund të arrijm dhe kjo shpesh din uh, me i shkëputo ose me me i shkatrru këto urat komunikuese, pra në vend se të lidhen ura komunikuese, diskutuese mbi këto aspekte, atëherë shpesh edhe këto dinë edhe me me i rënë edhe me i ftohtë gjanat edhe edhe raportet. Shpesh është kjo uh, këto çështjet e vetbesimit ose ose mungesa e vetbesimit ose vetvlerësimit që din shpesh me me kriju kanë janë edhe vashmëri emocionale ndoshta me me persona të cilët uh, në aspekte tjera uh, të të marrëdhënies do thotë mundën me çalu shumë as shumë Mirë po, kjo, kjo si me thonë, jo lidhë shmëria, po si me thonë, kjo varë shmëria emocionale, shpesher din me qenë aty prezente, lidhë në ngush dhe ajo din me, me, me shkaktu një gjenje pak ma, ma kaotike në mes këtë një personat. kur jemi të mbi vlerësimi, të vlerësimi dhe mbi vlerësimi i vetës, ose vetëbesimi të pru në një farë forme, ashtu pak një loj egoje për të arritë, sa so sa është e nevojshme të më thonë e kuptimin pozitiv që na të kemë, a mundët me, u, me u citu si ego negative, kjo e vetëbesimit të të pru? Mm. -hmm. Shiko, e përmendë... Kërë të arritë, dhe... apo duhet ta, ta dim të, të balansojmë? Kërë e përmendë me herë... kjo din me i edhe si një mm -hmm. dozë me një masi e mandej. Po, ato tani po, masë me i me reflektu në, në format në ndryshme ma vonë. Mirë për baza gjithmonë në karenë si shumë, se si vjen vjenderit e kjo pikë. Për shembull e përmendëm na fëmiri e hershme. Po në fëmiri e hershme është ajo periudha ku ndodhin shumë ndryshimet e te fëmijët, do thotë është një proces i vrrëllshëm i zhvillimit. Normalisht është thotë që ajo fazë do thotë ku fëmia fillon me e zhvillu egon. Ne kemi nevoj për ego. Nëse ne nuk kemi ego, ne nuk mundemi as me pi uj, as me hangrë bok, as me vojt diqka për vetën tonë. Por, Shumica e gënë e kuptojnë vetëm në kuptimin negativ të tash, unë e bëjnë një ndarje Unash. kështu për me qartë Për shamull, ego, egoizm, egocentrizm. Për shamull, gjatë periudës fëmiris është edhe e pjesa e zhvillimit ose egocentrizmi, ku fëmija është egocentrik dhe është diçka e natyrshme dhe i duhet ati në zhvillimin e ti. Pra kur fëmija është gjatë gjatë fillon me identifiku me veten, për shamull, kjo gota për shamull ësht duke e e vetë, ose të gjithë pretë që me posë vëmendjen të aj, të ajo. Aj, pra, është me nër... qeshe nor... dhe me gjithët po, ma të vogla të mundshme. Êshtë mëse normalit e fëmija, nëse fëmija në fëmiri nuk e merë që të uh, nuk e përmbush që të motiv, pjesë, atër kjo ka tendenca me, me ndajt pezullë dhe me u shfaqë dhe në periudat e ma vëndshme uh, uh, tonat ku një rritemi. Pra, është si, si një ngeci ose si nevoje pa plëtsume. Dhe në këtë rast për shembull ajo mundet me reflektuar si ajo egoja e fryrë ose egoizëm ose mundet me reflektuar si mendje madhsi, si gjona të tjera, si si krenari e lart, si konforci e tjera tjera. Mirpo ë uh, po uh, shumë thellë, brenda thellë në këtë çështje do thotë është nevojë. Pra na kemi nevojë. Tjetër është një një, një psikoanalist i hershëm Alfred Adler i cili ka ka fol shumë për për, kompleksin e inferioritetit dhe superioritetit. Dhe ai përmend që do thot ata fëmijë të cilët kanë psu do thot gjatë zhvillimit ndjenjen e inferioritetit gjithmonë gjatë zhvillimit tyre kanë murrit me tendencën e superioritetit që më çën superior. Mirë po çaj superioritet i tej theksuar bëran për një ndjenje ë uh, ndoshta nat icebergun nat pjesën ku nuk shihet që është pjesa e akullit ndër është ndjenja e inferioritetit. Pra është ajo ndjenja ku ti ndihesh i dobët, ku ti ndihesh i pavlerë, ku ti ndihesh i pavlerësuar, i neglizhuar. Ëh do të thotë këtu ndjenja kur janë ato e, e japin si me thonë, një një, një tendencë për me me, me qenë superior. Kemë raste për bujshëm historike zakonisht kur lidhet për personat që janë që kanë qenë përshaut diktatorë të famshëm. Adin dhe këta normalisht që kanë pas një ndjenjë superioritetit shumë të lartë. Do të ajo gjithmonë ka buru prej për një ndjenjë inferiorë, për një inferioritetit hershëm që ata kanë pasë, edhe kur kanë arrit nuk kanë ditë me balancu, pastaj do thotë që edhe shpesher kanë sjellë shkatrime edhe edhe do thotë dhun për mosa uh, shumë gjera. Dhe kjo është uh, shikuar prej atij prizmit psikologjik është një nevojë sepse personi do thot për aq kohë e ka një veten të ulur, të poshtruar, do thot e ka më së të nevojshëm me ndi veten sa ai është i rëndësishëm. Mirpo se sa është e balancuar me realitetin ose me rrethonat atëherë kjo është kjo është krij diçka tjetër. Mirpo gjithmonë këto tendencat që na i vrejmë te këta persona për shembull, uh, me një superioritet të lartë, me një egoizëm të theksuar me të tjerë, gjithmonë e kanë një burim, e kanë një gjenezë herë të familjes në se si janë zhvilluar, se si janë rrit, rrethonat në mbi të ata janë rrit, ose se çka ju është ofruar apo çka nuk ju është ofruar këtyre personal. Një gjë tjetër që ja vlen të përmendet në këtë pjesë në inferioritetit dhe superioritetit është për shembull në familjet ku ka disa fëmijë, Për shembull, uh, gjithmonë fëmia i parë llogaritet sikur ai princi ose sikur ai mbreti i familjes ku kret vëmendjen e raj, dhe në momentin kur vjen fëmia e dytë, atë kret vëmendja në farë mënyrë shkon tek fëmia e dytë dhe ky i parë disi e ka një farë ndjesie sikur si Njështë një mbret i prej frontit. Edhe kështu që aty fillon të thotë ato reagimet. Shpeshherë prindrit janë të pakujdesshëm në çdo situata, për arsye sepse a këta fëmijë të mëdhej, shpeshherë kur shohin që vëmendja po shkon tek fëmia e dytë ose e tretë dhe kështu me radhë, do thotë uh, fillon me bë ë uh, fillon me shku në regres, do thotë në farë mënyrë me bë sjellje sikur bebet ose sikur fëmi, do thotë që nuk përkojnë me moshën e tij ndoshta, vetëm e vetëm për me marr vëmendjen e e prindërve edhe rrethit familjar sepse për fëmijën për uh, atë logjikën e fëmijës nëse mund të them, ë shifet ose në sytë ti shifet se e, ato veprime ose ato gjëse që po i bën bebeja, atëherë ato janë të pranueshme për ata. Dhe në rast edhe ky i bën në farë mënyrë ndoshta e merr vëmendjen. Dhe çka ndodh ë realisht është kur ai fillon me bën si gjeste, kur fillon me bën ashtu ai shpesh e ndeshkohet, se po lazdrohet, se po bën është i pandëgjushëm, se po bën sjellje që s'janë pranuar etj etj, ato vetëm se e thejnë më shumë kët e, këtë fmi dhe, dhe, në aspektin e emocional ose ja ulin atë at dozën e, e vetëbesimit. Dhe në këtë rast, për shamull, kë fillon me, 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 pas, me pas një përjetim të një ndjenje inferiore, gjë që gjithë mund ka më me atë tendencën me qenë superior, me qenë në qëndër të vëmendjes. Dhe se si arrihet kjo të jesh në vëmendjen e të tjerve, atëherë shpesher mundet më u ë uh, reflektuan ndryshme për shembull një jetë në veprimtarinë më vonshme për shembull që bëhet sikur për shembull mund të më pozitiv ose negativ me markohe pozitive ose negative qoftë në përzgjedhje të profesionit qoftë ë uh, uh, të vraposh pas fomes ose të do thash të bësh edhe gjëra të tjera vetëm e vetëm për për të se për ta fitu vëmendjen e, e njerëzve qoftë direkt apo dhe, edhe indirekt është një një thanje që ka i grunit kur është i mbushur plotë rrema i përkulur ndërsa kur është i thot, bosh që s'ka kur gjë atë rrin rrin përpjet kjo pak a shumë edhe në disa raste të disa persona që nuk janë mos tham të paditur por janë më pak të ditën e kanë një fare egocentrizmi është më të shqum si si përshkruhet kjo ka nga ona psikologjike. Ah, ashtu siç e përmenda për, për shembull, a nëse këto dukuri, këto që është të i shikojmë prej këndvështrimit psikologjik, asë njëherë nuk i shikojmë në atë, sensin e para gjukimit, ose gjukimit, ose me pasi diçka, uh, me ndonë, me smirë, sen ndon, në sens të persona në anën psikologjike, ku që ndrojnë, për Por, shumë është, prapa është motivi ose nevoja, nevoja të paplëcuara. Pra gjithë ato që na, orientojnë na çojnë në rrugë të ndryshme jetë por shumoll janë nevoja pa uh, të paplotësuara. Në shpeshherë përshëmull kemi tendenca përshëmull persona të cilët abuzojnë me substancë narkotike ose me alkool ose me pornografi ose me uh, frekuentim shumë uh, të aspektit seksual ose do thotë uh, në shpeshherë kemi tendenca me i gjykuh, përshëmull si persona uh, degenerohem ose të pa moral shumë së gjitha, mirë po ne asnjëherë nuk shohem cilat janë nevojat e këtyre personave që i çojnë drejt aty uh, asaj varshmërie ose aty adiksioni që po po quhet edhe kështu. Sepse vet substanca, vet uh, uh, objektivi nuk është nuk është uh, si më thon shpeshherë, nuk është uh, nuk krijon varsi. Varësia është gjithmonë emocionale. Pra është diçka e papërmbushme, është një boshllëk i brendshëm i papërmbushëm të cilin ne vazhdimisht tentojmë me përmbushje dhe atëherë ne uh, ë do të gjejmë diçka. Do të gjejmë diçka e cila na e përmbush atë pjesë ose në një farë ë tenton më na përmbush se sa e përmbush është është krejt ë tjetër gjë. Dhe kjo është ajo pjesa që na tentoj me me pa për shembull çka po mungon personi që po e shtyn në këtë në kët dimension, çof bashmëri. Çka është çka është ajo e cila po mungon te ky person i cili po sillet shumë me arrogancë. Çka çfar uh, mesazhi po përçon ose çka po na jap me kuptu personi i cili është shumë egocentrik ose shumë egoist ose shumë ndjemadh ose shumë me vetbesim të prurë me tjera. Këtu kisha dashur me ndalizë me disa persona që <coughs> uh, janë në fytyra publike mirë po janë edhe ta zonë rolin e profesorëve. Do mm të -hmm. kanë një farë uh, ego, janë një farë uh, ashtu vetbesimi të tepruar. Mm -hmm. Kur i shikojm punë nuk janë që punët e tyre flasën aq sa gjestet dhe veprimet e tyre ndaj studentëve ose ndaj të tjerëve. Shiko, zhvillimi akademik ose si arrit e, si më thon arritja akademike, niveli akademik. Nëse është në esencë, nuk ka shumë pa ditëni mirë, nuk... po shikoj dukja jashtë mësht... më është ne shpeshherë fokuson vetëm te aspekti intelektual fakti na ë uh, bazohen te aspekti intelektual nuk do të thotë që i ka dhënë një formë tërësishëm, sepse është edhe aspekti emocional. Pra, nëse ti intele, në nivelin intelektual, akademik, profesional je shumë i ngritur, kjo nuk thët, do të thotë domosdoshmërisht që ti edhe në anën uh, sociale ose në aspektin edukativ je edhe njëri i mirë. Ja. Sepse ë uh, ne shpeshën e vlerësojmë për shambull inteligencen, vetëm sa është njerë ju inteligent, po ne nuk shkojmë për se sa është i afer, sa është social, ose ta është inteligenca sociale që vujtuat, ne nuk i shkojmë këto dimenzionet tjera, dhe kjo jo do mësë të bënd një person e është super i me, ta rritura, ose super i famshëm, nuk i jo bënd do mësë dëshmërish uh, të mirë në dimenzionet tjera sociale, për shamu mund të ketë ato të meta ose ato mangësit ose ato uh, defekte e, e veta në në këtë rast, në këtë situat. Por është është prap ajo që e përmenda më herët, që ne gjithmonë kur burojmë çato ndjenjat e inferioritetit, ne kemi tendenca me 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 u zhvilluar në drejtim të caktuar në që me arrit që atë ndjenjën e superioritetit, një farmyre uh, me vedia apo pa vedia me ju të regu të tjerve si kur me thonë, hej, unë egzistaj, hej, unë jam i rëndësishëm. Unë kam bëhë diqka. Po, unë kam bëhë diqka. Unë jam dikushi. Edhe këto është... janë ngritje, tentative për ngritje të shpeta, sa që din në njerë dhe me bëhë është se nështë ajo të mira për me mbrit dheri në, në, në pike në synume, mirë po është edhe sa është ngritje e shpet, është edhe ramje e shpet, që në aspektin profesional ose kemë raste për shembull kur edhe shkrimtar të ndryshëm kanë vogjeste të ndryshme për transy, mirë po siç ka qenë ngritje shpejt, ka ditë me kanë edhe rami shpejt, besoj që është një farë për plasi psikologjike shumë e, e madhe në brenda ti, sepse po, lundra... reputacionin që a kishë mujtë me gëzu, mm -hmm. nëse ishë ngritë gradualisht me vetë dhe me vetëvlerësim, nuk e gëzon me gjonat e tila. Këtu lundëral shumë kjo qështja e kualitetit dhe kuantitetit, që kjo, kjo pjesa e kuantitetit shpesh e lidhet me qatë dozën e qatë i vetbesimit lartë, që e përmena e, në fillim, që thash ku duhet të ndezim gjithë të motora tonë të brendë. Por për fund, kisha da një, një këshilë tonë si psikolog, kur na përbollim me gjona të ndryshme, situata ndryshme dhe dimë me ra me na motivi vetbesimi në veten për me mbri që ka të qoftë njët, ose në qëfarë të sitate me cilin përbalemi, që është me pununa me vetën që me e rikëthy vetë besimit dhe vetë vlerësimit dhe këtë egon që neve na qënë drejtë uh, suksesit. Mm. E para është gjithmonë kër përballem, kër përbalem na me këto rënjët e vetë besimit, atëherë gjithmonë uh, delin pak kjo sa po e vlerësojmë vetën tonë. Pra nëse ne fokusohem shumë të vlerësimi jo, në përshamë edhe pun të vogla dhe sa do të imta, të qofshin po me vlerësu se ti arrite me bo, ose ka që kishe mundësi sot me bo. Pra mos me i vendos vetës një, një, si me thonë, një nivel shumë të lartë, ose një barë atë që lartë të cilën ti nuk mund të arrish. Po për shemull me, me koordinun me s'kohës, kohës edhe arreqëmërisë që ti mundesh me, me bo, me jep kohë vetës. E dyta, me qenë të mëshirëshëm me më vetën. Qaj bje me koni mëshirëshëm me më vetën? Uh, me me kanë më shyshë, me veten i bën që mos më rëndu veten, mos me dhunu, mos me abuzu veten tonde. Me ngarku për të mundësive dhe kapaciteteve të tij. Përderisa zoti s'na ka ngarku më shumë se ne mundemi me bëj. Kështu që a, uh, kur ne e kemi parasysh kët, atëri bie që na po e kursejm veten. A mund të thosh lak mia te prum ajo që neve na bën më të ngarku veten? Po, për të asaj po, uh, mundemi. Na tash po flasim për ato atë onën për shembull pozitive se çka kishte më sen ose ideale, çka kishte më sen ose çka kishte më sen e rekomandueshme për këta persona të cilët po përballen me këto sepse në aspektin praktik po ne çesim si më thon qëllime shumë të larta, ë si më thon kemi synime shumë të larta, duhemi mrimë çdo kush, nuk përkojnë kërkuan me kushtet dhe me rrethonat në cilën na jemi e tjera tjera, do më thonë shumë faktorët e cilët na nuk i shqyrtojmë asë me vetën tonë, po vetëm dojmë me arrit dhe në fund përfundon e arriti ose nuk e arriti dhe kjo gjendja emocionale, psikoemocionale varet nga kjo, e ke arrit ose nuk e ke arrit. Mirë po, nëse i shqyrtojmë në disa faktorë tjera të herë ato kishin më ndihmu shumë, më shumë që me çën pak më, ë, si më thon, pak më çet dhe pak më në hapa të sigurt. Në këtë rast për shkak kjo pjesa e vetë vlerësimit është shumë e rëndësishme, me vlerësuar fillimisht veten, sepse na zakonisht jemi prirur me pavlerësimin po prej të tjerëve dhe derisa na jemi të fokusuar, me kem fokusin vetëm kur të tjerat na vlerësojnë atëherë me ndi veten tonë, atëherë kjo nuk kam na dhon shumë hapësirë që na më pas vetbesim ose në punët tona. Kur na fillojmë me ndaat fokus, nuk themi se mos më ndaj asnjëherë se çka kanë me thonë tjerë për neve. Jo sepse dëshëm apo dëshëm ne kemi më marr me tjerë sepse ne jetojmë jetojm në emocione sociale, ne jetojmë në shoqëri, ne jetojmë me njerëzit dhe normalisht që njerëzit janë të rëndësishëm për ne por është edhe doza e cila për shkakun na duhet me pas me veten tonë e lidhja me, të me pas. Ne shitet edhe me ditë prej kujt marrim këshilla dhe komentime. Gjithmonë këshilla nuk merret prej gjithkujt. Ne si një, një foto ashtu te disa faqe psikologjike me hasa që kur ti del me një foto dhe ja tregon vetveteve nëse të dhjetë tojnë është mirë, pavarësisht mm -hmm. Si ti nuk e ndin si e iknaqën atëherë e pranon se mirë, po nëse ty të pëlqen dhe ato të të janë në tonë vëllas së është mirë, mm -hmm. atëherë dhe ti ka me e njësë mos më me të pëlqy. Mm -hmm. Po, kjo, kjo është dhe gjithmonë qënë polarizime, sepse a, ka njëherë kjo nuk e dim për shamu dikush për shamu nëse e bën një foto me që veç që marrë shamu foto, në e bën një foto dhe kreti thojnë keqë është, veç personi thotë jo mirë është, Atër kjo nuk e di dhe i në cilën shkallë nga qënë, nështë që na, qënë nga ka e doza e narcisizmi, së përse narcisizmi është dashuria për vetë vetën, me dorsë të vetën nga qëshumë, ma shumë uh, se të tjeret. Dhe nëse është kjo anë atjetër ku përshamull uh, ne varim shumë prej komentit të, të tjerëve, atër i bjenë që na kemi varsi emocionale nda uh, ndaj të tjerë ose jemi tipa të, të varur. Ne flasim gjithë mund me gjithë një, një mes, si me artë ai Messi po mesi i art që shumë flitet për ta. Ë nuk është diçka që duket sepse kanë njëherë disa thon po pedim që mesi i art po ku duket, çu duket, çu më kuptun as ç'është mesi i art. Kjo është kur ti fillon me pas një ekuilibër mes vetes dhe të tjerëve. Pra, jo me anashkalu vetën me qitë në randë dytë edhe tjertë në randë të parë ose jo veten rand vetë veten rand parë dhe të tjerë në rand dytë. Kjo varësisht situatës, kur din ti me operu me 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 çto dy e, elementa. Kur din me operu në situata ndryshme, atëherë kjo jep një përshtypje që ti po e marr një ekuilibër. Jo po kur ti e, kalon vetëm në njënën, në njënin dimension, do të thonë vetë vetë edhe as kusht tjetër, ose vetëm të tjerë dhe jo vetë, atëherë këtu, këtu kemi ë shpërfosen shumë problematika. Kështu që mendoj që njerëzit duhet Të fillojnë ta vlerësojnë vetë vetveten nëse duhen me pas vetë besim. Të tjerë nëse e shohin që nuk po mundën vetëm me arritat atë normalisht gjithmonë me kërku dhe edhe ndihmë qof profesional ose uh, diçka tjetër e cila i ndihmon me ngritat uh, vetë dijen e tyre mbi këtë çështje e cila ndoshta Uh, mund tjetë sa të pak ndih se për, për ta ose njëtën që ata e zhjivojnë. Uh, si në mpytit të shkurt kështu për fond, sepse ka gjona ashtë shumë që mundemi me u diskutu mirë po përshka këtë minutashës, po duhemi nga njerë dhe me, me te i kali u paksi më shkurt. Cilat janë grupë moshat, si pas përvojave tua, si psikolog tashmë e sovjet, cilat janë grupë moshat që më shumë të përbole me humbjen e vetëbesimit? Ashtë moshë adolescencës që zakonisht citoci e tijel, apo ka dhe grupë moshat të tjera, nështë ta pisa, në e pjesa pranvera e dytë të themi? Grup mosha në cilën shpërfaqen mas shumë të jashtë periuda adoleshencës, sepse është ajo periuda e konfuzionit, ku aty po ndodh ky zhvillim ky transformimi, do të thon të rritur dhe aty normalisht janë janë disa si më thon disa sfida që përballet një njeri, do të thon diku uh, deri në moshën 25 vjeçore, ka atë limitin ku uh, logaritet llogaritet tani se ka arrit një par një fasht stadi të pjekuris psikoemocionale, nëse deri atëherë nuk nuk është arrit kjo, atëherë kemi bëj po. me, me nëj që regullim përsonalit tjeri dhe nëj problem tjetër. Mirëpo, deri në atë pjesë, edhe pse juridikisht të logarit e mosha të të një dveshqara, mirëpo në aspektin mm -hmm. psikologjik logarit e dikun deri në mosha në një stepes dveshqara për me arrit, si me thonë, paka shumë atë atë pjekurin psikoemocionale. Dhe në këtë periudhë normalisht që një njeri uh, përballet me shumë konfuzione, me shumë sfida për veten se kush jam unë, çka do të bëj, kush do jem, a uh, kujti për kas e tjera tjera, çka po pëlqen, çka nuk po pëlqen, e tjera. Do të thonë është janë këto dilemat ose se konfuzionet që hasen në këtë periudhë. Po normalisht e thonë se fillojnë në fëmijëri, shfaqen në um, në adoleshencë, Mirëpo, edhe në periodat e më vënë nëse këto konflikte pak a shumë nuk janë zidhë nuk, nuk janë zdo ose një kahje, atër kanë tendenca më ushfaqë dhe të pak të në më bo pëngjes një jetën që në e zhvillojmë edhe më vënë. Mëllu i falim dhe shumë për këto informacionet bukra që vazhdo me nda me ne, edhe për për mbjullim këto për me vazhdo edhe një avën e adhshme me temat të tjera, cilin pak a shumë veqep e preke, mirë po po loj me trajtu u ljavën tjetër. Falemdje shumë gjithashtu, atër normalisht që vazhdojme dhe javën tjetër, ose kur do të që të është e edhe me te i tjera, si qdo herë uh, jeni të mirë se ardhë. Falemderit shumë. Mishë të mitë dashën, këtu po e përmbyllim këtë emision për sa, tërën e emisionin e radhës, bashmiru të akofshim.